këtë për gjithë zonën është një mozaik sepse na mban dhe na ushqen me gjithë si më mos natyrën që është një natyrë e pastër e vigjër. Gjithë të tokë që ne na mban ajo e mbyt. Them që ai të bëhet, për arsye sepse ambienti do ndryshojë, infrastruktura mund ndryshojë dhe këto themi se do të jenë resurse të mira për komunitetin. Unë kam vreshit të bëj raki, të bëj verë, të bëj griko, rëqet, me atë tokën që kam ati. E pësë është leku, se leku, për leku të ashtu unë, asë si dua fare leku, unë dua pronë në tokën, prodhimin që ka është, që të dhe mund tjetër mund tjetër. So dams, in addition to affecting fisheries or affecting livelihoods on rivers, they are also a source of greenhouse gas emissions. So the fact that they're sustainable or completely green energy is actually not true. Ne do bëjmë protestë, çfarë do bëjmë? Jemi në kundërshtim kundër kësaj. Tani qeveria mund të bëjë çdo gjë, po ne jemi kundër. Vetëm mund të marr kallashin automatikun. Çfarë do bëjmë? Me qeverinë se bëj dot se a do. It's Europe's the last free-flowing river. So everybody has to have this in their conscience and everybody has to take some actions about this.